Për Rudin Hajdarin, marrëdhënia mes Ramës dhe Metës është rregulluar, por për këtë ajo nuk ndihet as pak e befasuar. Deputetja demokrate tha në Report TV se kjo kuptohet nga shpejtësia kohore me të cilën presidenti i Republikës dekretoi ndryshimet në kodin penal. Ai nuk e priti këtë afat, por ai nuk e bëri këtë procedurë, zgjodhi një rrugë tjetër. Në opinionin tim personal, nuk është absolutisht një gjë që më befason sepse e kanë kuptuar që dashuria që kanë midis njëri tjetrit është një dashuri shumë e gjatë se shkan për dashuri për popullin. Kupton, kjo është e dukshme sepse për 30 vite ajo tashmë është dëshmuar qartasi. Rudina Hajdari nuk ju përgjigj drejt për drejt pyetjes nëse Basha po e bën mirë opozitën gjatë pandemisë. Ka edhe me styre një paqe të fshehtë? Absolutisht fare, nuk kam patur asnjë kontakti me zotin Basha. Opozita sot fatkeqësisht është në nivelin më të dobta, ndërkohë që ka një hapësirë dhe ka një mundësi për të bërë një opozitë shumë të fortë. Unë po mundohem ta mbush të lloj vakumi. Opozita ka kërkuar edhe një numër më të lartë estimesh, sipas saj e vetmja mënyrë për të kuptuar situatën reale të pandemisë. Për këtë edhe Rudina Hajdari është dakord, por sipas saj ka një problem. Patjetër që janë në një nivel goxha të ulët, kuptohet që ne kemi kapacitetet që kemi në vendin tonë, kuptohet nuk mund t'i barazpeshojmë me ato kapacitete që mund të ketë Gjermania apo vendet e tjera perëndimore që mund të kenë më shumë kapacitete, emigrantët që kërkojnë të riadhesohen, të trajtohen në një mënyrë më të arsyetueshme dhe me një argument që ka bazament. Pra, nëse ata vinë, nëse ata janë të infektuar, të testohen dhe nëse rezultojnë që janë të infektuar, të karantinohen. Kryetaria e grupit parlamentar demokrat ka votuar të njëjtën në kuvent kundër shtyrjes së fatkeqësisë natyrore deri më 23 qershor, duke argumentuar se nuk ka marrë asnjë sqarim nga qeveria në lidhje me çështjen.